Já vi, vê para as letras, meu Deus. Já vi. Tënderuar familje heroj të kombit me UKA. Tënderuar familje të dëshmorve, veteranve dhe invalidve të luftës. Tënderuar të pranishëm. Mirë dita dhe mirë se keni ardhë në Akademin Përkujtimore kushtuar heroj të kombit me UKA me rastin e 22 vjetorit të rënjës heroike të ti. 29 vjetori shënohet për herë si një datë historike. Po më këtë datë të vitit 2002, qytetit të Mitrovicës i vje shtatorja e parë, ajo e herojt me UKA. Atë dit, nëna e herojt, nëna Gjyllë, kishte dalë të presë ardhin e djallit të saj në shtatore. E kishte bërë zemrë ngurë dhe nuk lëshoj pikë loti. Ju avrua nga dalë shtatorës dhe edhe të bronzët filloj të përkdhelë djallin e saj, i cili tash ishë bërë djallin i gjithë popullit shqiptarë. E gjitho përkujtim të radhës, nëna Gjyllë qëndroj e fort dhe krenare në reshtin e parë. Fatkesisht sot,
përveç mungesës së erojt të kombit Meh Uka, ndjejmë edhe mungesën e nënëzyl, e cila këtë vit ndërroj jetë. Andaj, kërkoj nga ju që të ngriteni në këmbë dhe të ndërroj me heshtje herojnë e kombit Meh Uka, nënëzyl, dhe të gjithë ata që ranë për lirin tonë. Lavdi. I nderuar kryetari komunës së Mitrovicës, zotri Agim Batiri, të nderuara shoqatat e dalë nga lufta e ushtrisë lirimtare të Kosovës, i nderuar komandant i forcës së sigurisë të Kosovës, tashmë ushtrisë të Kosovës, komandant Rahman Rama, i nderuar General Major Zymer Halimi, të nderuar deputet të kuvendit të Republikës të Kosovës, të nderuar përfaqësues të organeve lokale dhe qendrore, të nderuar minator të Trepçës, të nderuar pjestar të policisë të Kosovës, të nderuar përfaqësues të universiteteve të Kosovës, të nderuar të pranishëm. Rruga e drejtë lirisë nuk ishte shtruar me lule, por me vuajtje, mundime dhe sakrificat të mëdha. Fillimisht, për një fjalë hyrëse, ftoj kryetarin e Mitrovicës, zotri Agim Batiri. Mars, me lejon që në emër gjithë juve dhe në emër gjithë qytetarët Mitrovicës, të nderojmë, të respektojmë dhe të përshëndesim më së pari familjen e herojt tonë kombëtar Meh Uka, bashkëluftetarë të ti, shoqatat e dalur nga lufta, miqet dhe shokët e ti. Më lejoni të përshëndes zotin Albin Kurti, komandantin e ushtrisë të Kosovës, zotin Rama, generalin dhe gjithë të pranishmit. Sot do bënë 22 vjetori vdekjes së herojt tonë. Njeriu i cili dha shumë për çështjen tonë kombëtare. Njeriu i cili vdes në atë kohë në mënyrë të dhunshme. Njeriu i cili ishte duke u kthyer nga komandanti jonë legjendar nga prekazi shumë i respektuar, dhe mu në lusht të utakua me atat të cilët dëshërojshin që këtë vend të poshtrojnë asë shpart, të rëbrojnë asë shpart, pastaj të pastrojnë krejtësisht nga trojet shqiptare. Sot jemi këtu për të ndëruar këtë burë, po gjitha të luftetarët, të cilën e kapën pushkën për t'i dalur zotë këti vendi. Dhe ata luftetarë janë endë gjallë këtu dhe janë gatë shumë zdoherë t'i dalin zotë atë dhejët ku do që të cënohet një plan të rullit të Republikës Kosovës. Ne Mitrovicasit dim, dojmë e ke vullnetin dhe kemi sakrificën e tërguar qysh moti, sepse jemi të bashka, jemi të vendosur për t'i dalur zotë gjithdo herat dhejt. Kemi minator të lanë të nëntokës të cilën e dridhen jo vetëm Sërbin, po dhe këtë Jugoslavinë atë kohë, për të mbrojtur këtë Kosovë. Dëse jemi të lanë nga dora të shtetit të Republikës Kosovës. Disi Mitrovica undonë në dësh dhe është dhëmshme, shumë dhëmshme. Tani të kemi kuhën që Mitrovicës të dare bizot. Dhe amaneti gjithë lëtëtarve ka qenë
që të mbrojmë çdo pllumb tokës të Republikës së Kosovës, dhe ta s'ka liftue as për mua, as për një lider, as për një parti, po ka liftu për këtë tokë. Dhe këtë tokë është e shajtë. Dhe këtë amanet na duhet të çu përpara. Nuk ka vde kë burrë shumë njerëz të tjerë për me nda Mitrovicën. Tajt për me nda Kosovën. As do të dohat Kosova, as do të dohat Mitrovica. One i përkullim i çdo njeri, e cilë e ka ka pushkër për me nda të zotat vëjut. Edhe mos pasit as njëherë. E juma, ata cilët kanë liftuar në betejë, kanë njerëz që në mejtë pa gjymtyrë të tyre, kanë njerëz që në mejtë pa familjet të tyre, pa djemët dhe vashat tona të cilët u rështun në forcen e u që kësë për të dalë zëtë vendit. Prandaj, ju kësha lutë, shumë ju kësha lutë, që këta njerëz të ndërojmë, të respektojmë, të ndërojmë familjet të tyre, sepse këta njerëz kanë vdekur për një terë në matë mirë. Dhe një terë në matë mirë mundë me ndërtu vetëm kër jemi bashka. Dhe bashkimi e bënë përcinë. Falim dhejtë shumë, lavdi qoftë vej përstina, lavdi qoftë ushtrisë qëmëtarët Kosovës, lavdi qoftë gjdo aj që me ndonë mirë për Kosovën. Falim dhejtë shumë. Falenderojmë kryetarin e komunës për fjallën e vënë. Historia është mësuese jetës. E vetë jeta e shkruan historinë. Për të na folur më tepër rreth historisë së jetës dhe veprës së heroit të kombit Meh Uka, ftojmë drejtorin e Institutit të Historisë së Kosovës, zotri Sabit Syrja. Të ndëruar familja e heroit Kosovës Meh Uka, të ndëruar familjarë të dëshmorëve, të ndëruar general i ushtrisë Republikës së Kosovës, zotri Rahman Rama, të ndëruar kryetari i komunës Mitrovicës, zotri Agim Batiri, të ndëruar zotri Albin Kurti, të ndëruar përfaqësues institucional dhe gjithë ju të pranishëm, zonja dhe zotrinja. Jam shumë i ndëruar që sot në këtë përvjetor në cilësinë e historianit, t'i them disa fjalë për dëshmorin e kombit dhe herojnë e historisë sonë më të re me Ukën, i cili me guximin dhe vizionin e ti u radhit në mesin atyre që i njohu brezu i tyre, por që do t'i njohin dhe respektojnë të gjithë breza që vinë sa të jetoj vetë kombi ynë. U lindë në Bajgarë, me 26 djetorë të vitit 1962, në një familje me tradit patriotike. Shkollimin fillor dhe të mesme në kraun në vendlindje, Mitrovic dhe Prishtin. Siri filloj veprimtarin komtare në kushte ilegaliteti. Për mes një vrojtimit thajlë, situatës shqiptarve një Jugoslavi dhe të politikës e qarqeve drejtuse të ati shteti, e përvecimit të sintetizuar të ideve të rilindjes komtare që ja ofron të fuqishëm një heresh, bota dijes dhe psikologjia poplit e vetë me Uka përcaktoj rrugën e jetës. Plot sakrifica, vuajt e mundime nga më trendrat, por që aj, si rral kush e zgjolli dhe rrugtoj pa dilema, ju dhequr me përkushtim për një qëllim që fund e krye ka patur në fokus lirin e poplit e vetë. Të drejtën e shqiptarëve të Kosovës për qenë të lirët paravarur, dhe gjithë shqiptarëve në Balkan për tjetuar së bashku një shtetë modernit të zhvilluar me peshen që i takon në rajon e Europë. Ishte një nga pjesëmarrësit dhe organizatorët e demonstratave të marsit dhe prillit e vitit 1981. Pas shtypjes e demonstratave, për 2 muaj u burgos në Prishtinë. Në shkurt të vitit pasues, u arrestua, u burgos dhe u dënua me 18 muaj burgim të rënd për organizim dhe propagandë kundër shtetit Jugoslavë, për ta izoluar, për t'ja ndërprerë veprimtarinë dhe për ta bërë shembull ndëshkimi për këto shqiptar që do të ndiqte rrugën e rebelimit kundër obruesve dhe asgjësuesve të popullit shqiptar të Kosovës.
edhe në vitin 1984. Ndërkohë që po kryente shërbimin në ushtarak në Kumanov, u arrestua nga policia ushtaraka Armatës Popullore Jugoslave dhe ju dërzua UDB-s, pasi që kishin dekonspiruar grupin konspirativ në të cilin kishte vepruar edhe Meha. Pas hetimeve 6 mujore, u denua me 7.5 vjet burg, të cilat i vuan në burgjet e Prishtines, Prizrenit, Sombolit, Zrenjaninit dhe Mitrovicës. Në dhjetor të vitit 1990, u lirua në bazë të një amnistie të përgjithshme. Pas daljes nga burgu, u regjistrua në Fakultetin e Shkencave Matematike Natyrore dhe u zgjodh kryetari i parë i Unionit Pavarur të Studentëve të Universitetit të Prishtinës. Funksion që ushtroi vetëm 6 muaj, sepse organet e kohës e ndiqnin këmba këmbës. Rrjedhimisht Meha u detyrua të kaloj një kohë në ilegalitet, pastaj punoi si arsimtar në vendindje. Ishte pjesë e lëvizjes kombëtare për shërimin e Kosovës që nga themelimi i saj në vitin 1993. Në atë kohë, dy rrugë ishte, ose të punosh në ilegalitet, e të kryosh një organizim ilegal, ose të prashnosh statu quo-n aktuale. Gjatë zhvillimit historik, alternativat nuk janë statike për zgjidhjen e problemeve politike apo kombëtare, por ato ridimensionohen në përputhje me rrethanat dhe kushtet e krijuara të kohës. E me Uka zgjodhi alternativën e parë, e cila zhvillohej për mes luftës ilegale me bartësit e saj kryesor, që lufta politike tyre realizohej si një gëshëtim i natyrshëm i vetëdijes për liri kombëtare, me atë të vetëdijes për çlirim shoqëror, i mishëruar dhe pasuar në përpjekje serioze për organizim të një lufte çlirimtare. Duke u nisur nga raportet politike dhe nacionale, ishte një ndërgjegje theksuar prej të shtypuri dhe luftëtari të vendosur çlirimtar. Andaj edhe vëzhgimi ndajtim nga organet serbe nuk u ndal. Për të tretën herë, me 1994, e burgosën për 2 muaj në burgun ushtarak të Nishit. Pas lirimit me 1996, ju bashkua shokëve të hershëm të idealit dhe inkuadrohet në radhët e LKQK-s, duke shërbyer si platformë e ndërtimit të identitetit politik në fillet e grupeve ilegale me synim të organizimit të luftës së Almatosur. Kjo strategji ishte dukshme me 1996, gjatë së cilës kohë, sulmet e guerilles shqiptare po zhvilloheshin në numër më të shpesht në tërë Kosovën. U vetëm, gjatë periudhës qershor të torë 1996, u kryen 15 aksione të armatosura. Një nga detyrat, e cila ju besua me UKS, ishte ajo koordinatorit, si dhe përgatitja një platforme të përbashkët për unifikimin e forcave për çlirim nga pushtusi. Ajo kuptoj qartë dhe tyren që shtronë të moment historik, nevojën e bashkimit politik si kusht kryesor për të realizuar mbrojtjen interesave të të gjithve të kërcënuar atashme prej pushtusve serb në çështjet jetike. Pas disa takimeve të mbajtura, në parim ishte arrit marrëveshja për bashkimin gjitha formacioneve klandestine në një front të vetëm për çlirim. Kjo është mbetur vetëm në nënshkrimi formal i saj. Por, me 29 dhjetor 1996, armiku organizoi një prit në fshatin Lusht, me qëllast Meha mori rrugën e përjetësisë. Me 1 janar 1997, u bë varrimi i tij në fushën në fshatin e Lindjes, në Bajgor të Shales. Në varrim morën pjesë rreth 10.000 veta nga gjithë Kosova, pavarësisht dimrit të acartë. Të nderuar pranishëm, në dekadën e fundit shekullit 20, pa luftën e ushtrisë qlirimtare të Kosovës, nuk do të mund të hapej as procesi që shpiu Kosovën drejt të pavarësia saj. Ishte ushtria qlirimtare e Kosovës, ajo e cila zgjoj nga gjumi edhe me skeptikët, dhe vurin lëvizje diplomacinë euro-amerikane. UÇK ishte forcë e restauruar, produkt konvergent i një plejada detaresh nga profilet e ndryshme në simetri dhe lidhje organike.
Ajo ishte manifestimi i vullnetit metafizik të një populli të aftë, fisnik dhe liridashës, e cila bëri jehon të ky popull dhe nga përmasat ballkanike, evropiane dhe botërore, grumbulloi e mobilizoi në radhë të saj bijtë dhe bijat më të mira, më të besueshëm, më të devotshëm, me ndërgjegje kombëtare ndjenja atletare, që pa epur luftuan dëmësisht dhe me entuziazëm homogjen vunë jetën e tyre në altarin e lirisë. Me kompaktësinë e forcave materiale dhe morale, UÇK ushtroi aktivitetin e saj në etapa, duke e ekspozuar atë nga materializimi i desë luftës armatosur, sensibilizimin ndërgjegjes kombëtare në nivel të përgjegjësisë historike, fillimi i atentateve sporadike kundër stacioneve të policisë serbo-jugoslave, formimi i njësiteve të vogla guerrile, krijimi i reparteve të organizuarave, brigadave, shtabit të përgjithshëm, drejtorisë politike dhe funksionimi i 7 zonave operative të saj. Andaj, në këtë vasht, pa më të voglin dyshim, zë vend të rëndësishëm e meritor edhe me UKA. Me atë dhe dashurin, shpirtin revolucionar, shkaftësinë e artin organizativ, zhvillimin intelektual, sakrificën dhe qëndresën e guximshme, është frymëzim e porosi për ne dhe brezat pasardhës sa dheu dhe liria janë të shenjta. Emri i Meh UKA-s u nderua dhe operisua me 30 qershor 1998 në brigadën 1-4 të UÇK-s së zonës operative të Shalës, zonë e cila i dha çlirimet e vendit 136 dëshmorë dhe 208 ushtarë të plagosur. Me rastin e transformimit të UÇK-s në TMK, brigada 141, bënd pasarë se brigadës 341 me UKA, të TMK-s të zonës të 4 mbrojtëse. Me emrin e ti, sot janë emërtuar dhe shkolla, rrugë, shesh, institucionit civile dhe ushtarake. Ju dhanë shumë i njohje dokrata, u shkruan monografi, jenë thurë këngë pozi dhe unë gritën përmendore. Andaj sot, kujtimi është detyr e shenjë për ne, duke ruajtur dhe së ndërtuar atë. Lavdi jetës dhe veprës e herojt kombit me UKA. Lavdi gjithë dëshmorëve të kombit. Ju faleminderit. Falenderojmë historianin Syla për fjalimin e ti. Herojin Meh UKA, 34 vjet, eci brigjeve të dhembjes. 34 vjet, eci skajeve të plagve. 34 vjet, i ra mes për mes, zemrës së buzplasurve të etur për liri. Dhe bashkë me ta përjetoj edhe gëzimin, edhe gjëmën e popullit e vetë. 34 vjet, lagjum të pashlyeshme në kërkimin e emrit dhe gjuhës së shqiptarit. 34 vjet, eci në përgaca dhe nuk u përcëllua, sepse zjarri nuk e djek zjarrin për dashurin e liris. Në emër të veteranëve të luftës, ftoj ta merr fjalën bashkëpunëtori i heroit, luftari i ushtrisë qlirimtare të Kosovës, nën kolonel Emin Musa. Të nderuar të pranishëm, bashkëluftëtar dhe bashkëveprimtar të Meh UKA-s, e nderuara familje Meh UKA-s, me lejoni që në emrin tuaj dhe në emrin tim të përshëndes për pjesëmarrjen kryetarin e kuvendit të komunës së Mitrovicës zotëri Agim Batirin, komandantin e forcës së sigurisë së Kosovës, tani ushtrisë së Kosovës, general lejtnant Ramën Ramën, drejtorin e drejtorisë për operacione në Ministrinë e Mbrojtjes e Kosovës, general major Zymer Halimin, deputetet të kuvendit e Kosovës në kryme Albin Kurtin, zavens ministra, deputet të tjere, përfaqësues të shoqata të dalura nga lufta dhe personalitetet tjera. Tani e kom pak vështirë pas profesor doktor Sabit Sylis, që është drejtori institutit apo institucionit më të lartë të historisë e Kosovës të them diçka të re, dhe sigurisht që edhe do të përsëritëm, por me gjithatë jam i obliguar
që fjallin time ta paraqes ashtu si e kom përgatitur, e sigurisht kur flasim për personalitetet e njëjta, edhe shumë gjëra do t'i përsërisemi. Të nderuar pjesëmarrës të kësaj akademie për kujtimore për hojën e Kosovës me huka, e kalura afërt e popullit tonë, na la shumë plagë ende të pashëruara, shumë sakrifice e humbje, na i mori bit dhe bijat me të mira që do t'i duheshin Kosovës, por edhe na bëjnë krenar që i patëm dhe me veprat e sakrificat e tyre na obligojnë t'i kujtojmë e t'i nderojmë për jetë e mëtë. Rrugë e popullit tonë deri tek arritja lirisë ishte e gjatë, me gjatë ndër popujt e Evropës. Shumë gjenerata para nesh bënë përpjekje titanike, sakrifikuan çdo gjë që kishin, madje edhe u flijuan, por nuk e arritën lirinë. Gjenerata juën patën fatin që përkundër sakrificave të shumta, ta prekim, ta jetojmë dhe ta ndjejmë lirinë. Edhe pse shumë djemë vajza, burra e gra na mungojnë, ngushllohemi nga fakti se kemi mundësi të kujtojmë e të nderojmë, ndërsa gjeneratat para nesh nuk e kishin këtë mundësi. Populli thot, me të mirët shkojnë të paret, prandaj edhe tek ne ndodhi ashtu. Shumë nga nisëmtarët, patriotët militant, luftëtarët e orëve të para, nuk e shijuan lirinë, edhe pse ata janë vetë themeli i lirisë. Flijimi me hukës, Zahir Pajazitit, Edmond Hoxhës, Akif Zeynullahut, Ardian Krasniqit, Luan Harajdinit e shumë të tjerë në zanafillën e luftës për liri ishin humbje të dhëmshme për të gjithë, por djemët më të mirë të kombit e vazhduan rrugtimin e sakrificës me moton liria vdekje, pa u thyrë nga humbje të shokve. Epopeja familjes Jashari, në krye me komandantin legendar Adem Jashari dhe sakrifica atyre biblike, bëri kthesën e madhe për kunder dhe mshurisë e madhe që përjetuan të gjithë shqiptarët për këtë familje, sakrificë atyre familjare kunder policisë dhe ushtrisë e një shteti mizor, ngriti motivin për sakrificë e shpejtoj mobilizimin gjithë popullore dhe të luftës për liri. Ne sot do të flasëm dhe të kujtojmë vetëm njerin prej pishtarve të lirisë që u fliruan ndër të paret. Njëra ndër të figurat më emblematike që meriton respektin e brezave dhe që e kujtojmë sot është Mehran Ukën nga Bajgora, i cili pati një jetë të shkurtër, por për 34 vitet e jetës e ti arriti në majnë e piramides e atdhetarisë dhe herojve të Kosovës. Dhe nuk thonë kotë se ata më së shumë ti kontribuojnë lirisë se një kumbi nuk e gëzojnë vetë lirinë, por bëhen sinonimi sajë. Për të shkruar për biografin dhe veprën e këti heroj dhe tribunit e madhë nuk mjafton një fjallë rasti. Madje vetëm një rikujtojmë, sepse ai është njohur nga të gjithë, nga shtresat intelektuale, nga të gjithë militante dhe levizës komtare që nga vitin 1981, nga të gjithë studentet asaj kohë dhe nga popullin barë, por për i theksoj vetëm disa fjallë lidhur me gjenezën familjare, jetën dhe veprën e ti. Meh Uka ishte nga brumi i njerës nga familjet më të njohëra për të rimri dhe bujari, jo vetëm në region, por edhe me gjërë. Nga se cila gjenerate pararzve të Meh Ukës, kishte burrat e njohër për qëndres dhe të rimri. Katra Gjyshi Broha ishte krahi forti dhe Mahmetit në luftën e vitit 1811. Stërgjyshi Bali Bajgora i Biri Brohas ishte pjesëmarrës i lidhës shqiptare të Prizrenit dhe bajraktari shales deri në pleshrin e vonë. Broha djali i Bali Bajgores ishte antari komitetit komtar të Kosovës i vrarë në bajqin të lapit bol për bol me pushtuesit sërbë. Me Huka i par ishte njerin ndër shtyllat kryesore televizijës kaçake në fillim të shekullit e 20. Ukshin Kovacica Bajgora ishte i një ljoze familjare, i cili luftoj 8 dit e net në kullën e ti kundër disa brigada e partizane qetnike në mbarim të luftës e dytë botërore dhe vazhdoj rezistencen e ti deri në vitin 1927, që ishte dhe rezistenca e fundit në tërë Kosovën. Edhe babaj i Mehes Rama në luftën e fundit nuk u bind të largojnë nga shtëpia,
gjatë ofenzives armike dhe aty dha jetën në mbrojtjet e pragut të shtëpisë në maj të vitit 1999. Të nderuar të pranishëm, të rolla janë ato familje që për 200 vite rreshtën zërën prisi luftetar, burrat e mdhenjë dhe njerëz të sakrificës për atë dhe si kur kjo familje. Një rënje fortë në zjerë trungjët e fortë atët populli, prandej Mehu ka ishte vazhdimësi e një lozët e fort burrash. Meha u lindë me 20 vjetor 1962 në Bajgor, në një kull 200 vjeqare ku ishin rritur e brumosër, më bujari, urtësi, të rimri, shumë gjeneratat e papërullur ndaj asë një pushtuasi. Në Ngjyla dhe Babaj Rama, i rritën me vështërsi në ndje me vajza, por nuk kursyën asë gjë për shkollimin dhe edukimin e tyre. Qysh si i vogël, Meha lehtësisht dalohej për shkatësit e jashtëzakonshme, me ndjembresinë e rrallë, qartësinë e mendimit dhe elanin e veprimit. Meha qysh si femi kishte kërkesa më të larta nga moshatarët e tij. Prandaj me përkrahjen e familjes shkoi në Mitrovicë për të ndjekur mësimet nga klasa e 5 në shkollën fillore Abdulla Shabani, ndërsa në Bajgori mbaroi vetëm 4 klasë të para. Inteligjenca e tij e veçantë për kushtimi për dije dhe arritje në shkencë ishin të njohura për pedagogët e shkollës, andaj e drejtu në gjimnazin matematikor në Prishtinë, që për atë kohë ishte shkollë elitore në Kosovë. Përveç matematikës dhe fizikës, në të cilat kishte aftësitë lindura, Meha lexonte shumë edhe në histori, letërsi dhe filozofi. Nuk kisha lexuar apo dëgjuar asë një profesor të asaj kohë, ma dja sot, që të argumenton të aqbindëshëm shkatrimin e përandorive, kolbin e shteteve të formuara pa vullnetin e popujve, dhe rolin e individit në ndryshimet historike, ashtu si që argumenton të me uka. Njohurit e enciklopedike për të kaluarën, vlerësimi realisti aktualitetit dhe vizioni i qartë për të ardhmen, mehën e nxirrnin e kryet të vendit, në oda dhe kuvende burrash, edhe kur ishte në moshë shumë të re. Shumë flasin për patriotizëm, pak punojnë për te, por edhe më pak qëndrojnë deri në fund, prandej duhet të flasin, të punojnë më shumë dhe të qëndrojnë deri në fund, thoshte Meha. Duhet të kesh besim në vetë vetën, që të besojnë të tjeret, ty, thoshte Meha. Popujt nuk vujnë për mundësit që nuk i kanë, por për mungesën e liderve që i drejtojnë në shfrytëzimin e mundësive, thoshte ai. Liderët duhet të shohin mundësi në çdo rrezik, e jo të shohin rrezik në çdo mundësi, thoshte Meha duke u bazuar në një thënie filozofike. Trashëgimia familjare, edukimi i mirëfillt, njohja me historinë, letërsinë dhe filozofinë nëpërmes leximit, si dhe kontaktet me koka televizjes kombëtare të kohës e bëjnë atë një figurë komplete për të qenë një lider i veçantë i kohës. Pjekuria intelektuale dhe ardhëtare Mehës ishte shumë me hershme se sa moshe ati. Qën nga mosha 16 vjeqare ka qenë direkt i kyqër në organizatet ilegale që kishin synim lirin, pavarësin dhe bashkimin kombëtar. Ishte pjesë marrës aktiv në demonstratat e vitit 1981 dhe njerin ndërkreatorit të tyre. Autor e aksione më të rëndësishme të këtyre demonstratave në Prishtinë, Mitrovicë, Vushtrejë, Gjetiu. Që në moshën 18 vjeqare ju kishte dhenë grada major për punën dhe trimrit që ai kishte treguar në organizatat ilegale. Ishte shembol edhe për më të moshuarit për qëndresën dhe trimrin që tregon të para aparatit e dhunës asaj kohë në burgje dhe para gjykatave famkeqe. Çdo kund ku veproj dhe punoj, la gjunë të një lideri me ndjehull dhe të pamposhtur. Meh U ka u burgos 4 herë nga vitin 1981 dhe në vitin 1991 dhe mbajti 9 vite burgim të rëndë në për shumë burgje. Meja kishte mesuar mirë hartografinë e burgje politike të ish Jugoslavis, nga kishte kaluar gotin e për të gjitha ato. Nga burgu i Mitrovicës, Mrkonicës, Prizrenit, Nishit, Pozharevcit, Mitrovicës Sremit e të Zrenjaninit, burgjet dhe tërturat nuk e dopsuan kur Mehën, por vesa e skaletën dhe ja formësuan bindjen për të qëndruar në shërbim të komit dhe atë deri në fund. Në vitin akademik 1990-1991 Meja regjistruat në Fakultetin e Shkencave Natyrore Dega Matematikës. Ishte themelues dhe kryetari i parë Unionit të Pavarë të Studentëve të Universitetit të Prishtinës.
Me formim në strukturat Lijës Demokratike të Kosovës vitin 1990, me azgjillet kryetarin e ndegës në Bajgor, dhantari kuvendit në Mitrovic, detyra këto që i mbajti një kohë të shkurt dhe si kamuflimi veprimtarisit ilegale. Në të njëjtën kohë, ai edhe punoi si arsimtar në shkollën fillore në Bajgor. Me formimin e frontit të rezistencës për çlirim dhe bashkim në vitin 1991, Meja ishte ndërri datorit kryesor dhe përfaqësuesi studentëve të Universitetit të Prishtinës në këtë forum. Pas një veprimtarie të gjatë patriotike dhe kalimit të rinisë të tij në Burgje, Meja vendos të martohej. Meja u martua me Resmije Badalla Ngazhuri me 8 vjetor 1991, me të cilën kishte lidhur një besë që në vitet e legalitetit. Edhe martesën e kishte me një simbolik të veçantë sikur të gjitha punët tjera. Pasi bashkohen dy njerëz nga skajet më të larta të Kosovës, por me ideale të njëjta dhjetore. Në Lëvizjen Kombëtare për Çlirimin e Kosovës, ku kishte edhe bashkëveprimtarin dhe shokun e tij të hershëm të idealit Raif Qela, e gjeti veten më së miri dhe më vonë caktohet koordinator për bashkimin e të gjitha forcave politike ushtarake e në veçantë në mes të Lëvizjes Kombëtare për Çlirimin e Kosovës dhe Ushtrisë Lirimtare të Kosovës. Pra ai ishte i datori dhe faktori më i fuqishëm i unifikimit dhe bashkimit të popullit rreth një qëllimi të përbashkët. Në rrugën për bashkimin e forcave legale të armatosura edhe bie dëshmuar me 29 vjetor 1996. Varrimi i Mehukës në Bajgor me 1 janar 1997 ishte një ngjarje e veçantë që nuk ishte parë në aton. Nga se në ato kushte të robërisë së hekurt dhe në një dimër shumë të ashpër kishin marrë pjesë rreth 10.000 njerëz nga të gjitha trojet shqiptare që para atko nuk ishin parë askund. Pra qenja fizike e mes pushoj, por u përjetësua në histori. Me formimin e Ushtrisë Lirimtare të Kosovës në shalë dhe zgjerimin në e formacioneve të tyre, edhe brigada 121 zonës operative të shalës morë emrin Mehuka. Emrin atyrshëm me të cilin kërënuheshin të gjithu shtarët e kësaj brigadet të cilit të ndëruan dhe mbajtën largë emrin dhe figurën e ti. Pas luftës, Brigada e parë e trupe mbrojtëse të Kosovës bërë të emrin Mehuka, ndërsa shkolla fillore në Bajgor me krenari e mban emrin e herojt. Po ashtu, sheshi që ndronë në Mitrovicë mban emrin Mehuka, në të cilin nga kontributi i popullit është ngritur shtatorja e herojt e derdhur në bronzë. Një rrugë në Prishtinë mban emrin e këti heroj, dërsa magistrale nga Mitrovica deri në Bajgor mban emrin Brigada 121 Mehuka. Për Mehukën janë botuar disa libra, këndon shumë këngë dhe janë mbajtur shumë kumtesa prej personalitete më të shquara shkencore e politike nga të cilat mund të kuptohet edhe më mirë jeta dhe veprimtaria këti heroj. Zyrtarisht u nderua me titullin Heroi i Kosovës nga Presidentja e Republikës së Kosovës në fillim të vitit 2013, ndërsa nga populli që më të konsideroi hero. Mehuka la pas vetes bashkëshortën Resmijen dhe 4 fëmijët Dardanin, Shotën, Artin dhe Mehën, i cili u lind 4 muaj pas vdekjes së Mehës, të cilët jetojnë në mërgim në Austri dhe me krenari, nder dhe përkushtim bashkëshortja Mehës Resmija rrit 4 fëmijët e saj duke i ruitur nderin krenarin e bashkëshortit e saj herojt Mehuka. Lavdi jetës dhe veprës e herojt Mehuka, lavdi gjithë dëshmorëve të kombit. Faleminderit. E falenderojmë shumë nën kolonelin Musa për këtë fjalim të ti. Në vim të kësaj akademie, ftoj deputetin e Republikës së Kosovës, zotri Albin Kurti, që ta marë fjallën. Të nderuara familjet të dëshmorëve, herojve, martirëve të kombit, i nderuari komandant i ushtrisë son i Forcës Sigurisë Kosovës, general lejtnant Rahman Rauma, i nderuari kryetar i komunës Mitrovicës Agim Bahtiri, nën kryetar i komunës Mitrovicës Faruk Mujka, drejtor e asamblist në Mitrovicë, i nderuari general major Zymer Halimi, nën kolonel
Emin Musa, të nderuara shoqata të veteranëve dhe invalidëve të luftës shërimtare të UÇK-s, zonja e zotrej, motra e vëllezër të nderuar të pranishëm, dëshmorët, edhe pse fizikisht nuk janë në mesin tonë, ata për herë na bëjnë bashkë e na mbajnë bashkë. Shpirti i tyre gjallon në bashkësinë tonë. Me huka i përket plejadës së luftëtarëve të mëdhej e veprimtarëve të shquar të shalës e të bajgorës, nga Isa Boletini te Ukshin Kovashica e deri te Komandant Shemsi Ahmeti. Dy vjet pas vrasjes së Mejhukës, Serbia ja vret atij edhe babain Romën gjatë bombardimeve të NATO-s në pranverën e vitit 1999. Mejhuka ishte student organizator e Udhëheqës, student protestues e demonstrues, lexues i rregullt e studiues i pasionuar, i burgosur politik 4 herë, luftor i lirisë për herë dhe bashkues i lëvizjeve shkrimtare. Në dimrin e vitit 1996, Mejhuka kishte mision për të bashkuar LKÇK-n me UÇK-n në luftë shkrimtare. Dhe muat herë, Serbia na godet mbi mehën, e godet gjithë popullin ton, e godet njeriun i cili ishte nyja e lidhjes dhe e bashkimit në përpjekjet tona shërimtare. Një bursthetas italian, Mazzini, ideatori bashkimit kombëtar të Italisë, ka thënë se idet e ujitura me gjakun e dëshmorve rritën shpejt. Ashtu ndodhi edhe te ne, çdo dëshmor që binte e ngriste luftën shërimtare, edhe si ide, edhe si aksion. Mejhuka, si gjithë dëshmorët tonë, kanë rënë për atë dhe. Kalendari i ditëve të lirisë sonë është kalendari i datave të rënjes dëshmorëve, e ku hynë edhe 29 vjetori i vitit 1996. Një filozof i shquar danez thoshte, tirani kur vdes, rendi i ti përfundon, për dëshmori kur vdes, rendi i ti sa po fillon. Ne jetojmë në rendin e dëshmorëve të lirisë, të cilën ata ja dëshmuan popullit. Ta shëtutje e përgjithmonë duhet t'ju dëshmohet populli dëshmorëve, duhet t'ju dëshmohemi të gjithë ne dëshmorëve. Kujtimi ynë për mehën është i paharrueshëm, lavdia e ti dhe dëshmorëve të tjerë e përjetshme. Faleminderit. Falenderojmë deputetin Albin Kurti për fjalën e tij. Të nderuar të pranishëm, në vazhdim të kësaj akademie, në emër të familjes së heroit të kombit Meh Uka, ftoj ta marr fjalën vëllau i heroit, zoti Rasim Uka. Të nderuar të pranishëm, në emër të familjes së heroit të kombit Meh Uka dhe në emrin tim, ju falenderoj të gjithëve për pjesëmarrje në këtë akademi për kujtimore. Gjithashtu, një falenderim i veçantë, ju falenderoj në veçanti të gjithë ata që kontribuojnë për mbajtjen e kësaj akademie për kujtimore. Meja nuk deskur, ajo është i gjallë ndër ne, ai edhe nga përjetësia na bashkon dhe na mëson, po ashtu edhe na këshillon, t'i ruajmë frytet e luftës për liri kudo që jemi. Dhe në fund me lejoni që t'i uroj edhe ushtrinë e Kosovës. Ju faleminderit. Falenderojmë vëllauën e heroit për këtë fjalë rasti, të nderuar të pranishëm. Për realizimin e kësaj akademie, në patronatin e kryetarit të komunës së Mitrovicës, zotri Agim Batiri, falenderojmë komunën, drejtorin për kulturë, rini dhe sport, shoqatat e dala nga lufta e ushtrisë shlirimtare të Kosovës,
Si dhe një falendrim i veçantë shkon për iniciatorin dhe bashk organizatorin e kësaj akademie, nipin e herojt, zotri Alban Uka. Në 2018, Barti përgjithsin e mbajtjes së ngjarjeve dhe përfitorëve të rëndësishme të popullit tonë. 22 vjetori i rënjës heroike të Mehës. 550 vjetori i vdekjes së erojt kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Themelimi i ushtrisë të Kosovës. Janë vetëm disa nga to. Programin e kësaj akademie e kanë pasuruar me përmbajtje kulturoro-artistike nxënësit e shkollës Musa Hoti të Mitrovicës, të cilë tani i ftoj që të interpretojnë këngën O Vendi Im. Oh,
Falenderojmë nxënësit për këtë interpretim emocional dhe të mrekullueshëm. E me këto vargje të bukura të këngës O Vendi Im, bëjmë edhe përmbylljen e kësaj akademie përkujtimore. Ju faleminderit që me prezencën tuaj i dhatë madhështinë këtij manifestimi. Mirupafshim.